Islami në përmjet haditheve 2. Kryerja e haqit. Haqi është Arafat. Si pas asaj që transmiton Abdurrahman ibn Jamuri, i dërguar i Allahut paqja qofë mbi të ka thënë, haqi është qëndrim në Arafat. Si pas asaj që transmiton Talha ibn Ubejdullah ibn Kerizi, i dërguar i Allahut paqja qofë mbi të ka thënë, lutja më e vlefshme është lutja që bëhet në ditën e Arifes, Arafatit. Si pas asaj që transmiton Aisha, i dërguar i Allahut paqja qofë mbi të ka thënë, vërtet, tavafi rreth Qabes, saj mes Safas dhe Merves, dhe gjuetje me guralec ndaj shejtanit në Mina, janë bërë obligim vetëm për të përmendur Allahun, e jo për të tlafosur fjalë të kësaj bote, apo për të kaluar në neglijencë. Si pas asaj që transmiton Sehel ibn Sadi, i dërguar i Allahut paqja qofë mbi të ka thënë, kur një musliman thot telbijen, në të djathë dhe në të majtë, duke të reguar me dorë prej këtu e deri atje, që të ketë mbi tokë, gurët, drurët e dheu, e thonë të lbijen bashkë me të. Fjala haqë, e cila ka kuptimin të synosh, do të thotë të kesh për qëllim Allahun madhëri plot, të synosh pëlqimin e ti dhe në fakt ti drejtohesh ati duke ju drejtuar Qabes. Haxhi përfaqëson orientimin e njeriu drejt Allahut dhe lartësimin e tij shpirtëror. Besimtari i cili me gjithë qenien e tij drejtohet Allahut madhri plot, vizitën në shtëpinë e tij e konsideron si një përvojë të madhe shpirtërore. Sepse respektimi i qëndrimeve, vendeve dhe detyrave fetare për të cilat Allahu i lart madhëruar ka bërë me dije se posedojnë vlera të veçanta simbolike, është rezultati devotshmërisë dhe i vetdijes në zemrat e besimtarëve. Besimtari i cili, duke i vënë veshin thirrjes si Ibrahimit, vendos të kryej haxhin, dëshiron që të arrijë edhe fizikisht në shtëpinë e Allahut drejt së cilës kthehet 5 herë në ditë kur fal namaz. Ai niset në rrugë duke përgatitur edhe ushqimin konkret, edhe atë të devotshmërisë. Haxhi është një udhtim që bëhet drejt Allahut si synim, drejt territorit të shenjtë ku ndodhet shtëpia e Allahut si hapësirë. Në kohrat e Ibrahimit, pejgamberit paqja qofë mbi të dhe të shokëve të tij si kohë, dhe drejt së ardhmes me begatitë që sjell Haxhi. Mikati është kufiri i nisjes së këtij rrugtimi dhe i hyrjes në klimën e takimeve hyjnore. Fjala mikat do të thotë kohë e përcaktuar, kohë e takimit, thënë me fjalët e sotshme, koha vendi i takimit, nënkupton dhe tregon vendin dhe kohën e fillimit të adhurimit të haxhit. Me niyetin që bëhet në kufijtë e mikateve të përcaktuara nga pejgamberi paqja qofë mbi të, me fjalë të tjera në hapësirën e mikateve, fillon kryerja e adhurimit të haxhit. Besimtari i cili vjen në mikat, e ndjen veten si Musaj, i cili shkon në malin e turit për të biseduar me Allahun. Si do të takohet me Allahun madhëri plot? Ku, si dhe sa do të shohë mëshirën dhe madhështinë e ti? Val, a do të pranoj Allahu i lartë madhërishëm atë dhe haxhin e ti? Val, a do të jetë haxhi për të një takim hyjnor? Territori i Mikatit është gjithashtu territori i ihramit. Ndërsa termi ihram do të thotë që gjatë kryerjes së haxhit, disa gjëra të lejuara bëhen haram për haxhiun në kuadër të ndalesave të caktuara nga Allahu Madhëri Plot dhe i dërguari i Tij paqja qofë mbi të. Ndalesat në fjalë fillojnë me bërjen e niyetit për haxh në Mikat dhe vazhdojnë derisa të dilet prej ihramit. Statusi i ihramit te gratë realizohet në kuadër të teshave të tyre normale,
kurset e meshkujt simbolizohet në përmjet mbështjelje së trupit me dy cohërat paqepura, të quajtura Izar dhe Rida. Pas këti momenti, meshkujt në ihram nuk mund të veshin këmish, sarak, shalvare, peshtamal e rrobat ngjashme si dhe meste. Në thelbin e ti, ihrami nuk është thjesht mbështjelje me teshat bardha, por ndoshta është mbështjelje me teshën e devotshmërisë. Haxhilerët, duke i zhveshur të gjitha rrobat e kësaj bote që tregojnë statusin e tyre ekonomik dhe social, si dhe çdo tregues të shijeve, të kulturës dhe të karakterit të tyre, si që janë stolit, zbukurimet apo makjajet, veshin këto dy rrobat të thjeshta që simbolizojnë barazinë të gjithë njerëzve para Allahut Madhriplot. Veshja e ihramit tregon se te Allahu Madhriplot, prona, pasuria dhe të mirat e kësaj bote nuk kanë asnjë vlerë, si dhe shpreh vëllazërinë të gjithë muslimanëve në këtë klim të shenjtë. Nuk ka asnjë shenjë që ta dallojë dikë mbi dikë tjetër. Tashmë veshjet e kësaj bote janë nxjerrë. Veshjet e stolisura që kamuflojnë personalitetin e njeriut janë hedhur dhe është veshur veshja e devotshmërisë. Në këtë rrugë të shenjtë, e cila fillon që nga mikati, rroba e vërtet që duhet të vishet është rroba e devotshmërisë. Do me thënë vedia për Allahun dhe vedia e përgjegjësi së marë përsi përsi domosdoshmëri e të qenit njeri. Haxhilëku i janë muajt e caktuar. Kush vendos të krye i haxhin, për ta nuk ka marrëdhënie me gruan, pa udhësi dhe grindje. Duke ndaluar në përmjet këti ajeti çdo lloj marrëdhënie intime, përfshirë edhe bisedat me temë seksuale, çdo lloj mëkati, ligësie e shëmtije dhe sjellje e pahishme si përleshjet, zënkat, polemikat, sharjet dhe rakjet me të tjerët. Edhe pejgamberi hyni nderuar me fjalët, kush e kryen haxhin në këtë shtëpi, qabe, e nuk orvatet me fjalë apo vepër, tu afrohet marrëdhënieve intime dhe nuk vepron gjëra të këqija, kthehet në shtëpi i pastër nga mëkatet, si në ditën që e ka lindur nana. I ka përgëzuar ata që arrin ta kryen haxhin duke u përmbajtur nga ndalesat e lartë përmendura. Ndalesat e ihramit nuk përfshin vetëm njerëzit, por thuaj se çdo gjë gjallë apo jo gjallë. Pas veshjes së ihrameve, të gjitha kafshët, të gjitha bimët, madje e gjithë natyra dhe mjedisi që Allahu u ka falur besimtarve, shëndrohet në një hapësirë me imunitet të plot. Si pas porosis pejgamberit pa që qofë mbi të, bari i Mekës nuk këputet, drurët nuk priten, kafshët e gjuetis nuk tremben e nuk shqetsohen, gjërat e humbura nuk mund të meren prej askujt, por vetëm mund t'i ruaj ai që do të kërkoj të Zotin e tyre. Termi haram që përdoret për qabën dhe rethinat e saj, ngërthen kuptimin se në këtë territor të gjitha raportet dhe lidhjet ndërmjet gjallesave janë rregulluar në bazë të parimit të respektit ndaj ndalesave dhe urdhëresave të Allahut, se duke filluar nga njeriu, drurët, bota bimore, e të gjitha llojet e kafshëve, pra të gjitha qenjet në këtë territor, janë në mbrojtjen hyjnore dhe në imunitet të plot. Nga ana tjetër, haxhiu i mbështjell me ihram, duke thënë lebejk, Allahume lebejk, e ndjen veten sikur është me plot kuptimin e fjalës përballë Zotit të tij, i cili e ka thirrur në qabën e tij, ashtu si i dërguari i Allahut paqja qof mbi të thotë, të përgjigjem, o Zot, të përgjigjem, jam në urdhrin tënd, ti nuk ke shok. Të përgjigjem, o Zoti im, falënderimet dhe lavdrimet vetëm ty të takojnë. Të tuat janë begatit dhe yti është sundimi, ti nuk ke shok. Dhe me ndjenjen që thot, thirrjen tënde e dëgjova, urdhrit tënd ju binda, erdha në praninë tënde, me të gjithë qenjen time dhe me të gjithë sinqeritetin jam në urdhrin tënd.
përpiqet që këtë ta manifestoj edhe me sjellje. Kjo quhet telbije dhe është parula e përbashkët e të gjithë besimtarve që kryen haxhin. Këto fjalë janë një betim, një parullë e përbashkët që thuhet njëkohësisht prej miliona muslimanëve që kanë ardhur nga të katër anët e botës, me racë, ngjyrë, gjuhë, vende dhe kultura të ndryshme, por me qëllime dhe ideale të njëjta, dhe jehon vazhdimisht përgjatë haxhit në klimën e shenjtë. Një musliman është i vetëdijshëm se, kur thot telbijen, gjithçka në çdo anë të tokës, në të djathtë e në të majtë, gurët, drurët, dheu e çtëket, e thonë telbijen bashkë me ta. Duke thënë telbijen, haxhiu vrapon drejt thirrjes së Ibrahimit në mënyrë të pakushtëzuar dhe pa më dyshje shpallë në nështrimin dhe dorëzimin ndaj Allahut madhri plot, dhe me fjalët të përgjigjem, Zoti im, jam në urdhrin tënd, ai bën çdo gjë që i urdhërohet, i braktis haramet, madje me ihramin braktis edhe disa gjërat lejuara. Muslimani gjatë haxhit telbijen e thot në vende dhe kohë të caktuara, kurse pas kryerjes haxhit e thot vazhdimisht me gjuhën e sjelljes, qëndrimit dhe të zemrës. Kundrejt çdo porosie hyjnore që do t'i fal jetë, vazhdimisht sillet dhe vepron me vetdijen, i përgjigjem urdhrit tënd, Zoti im. A i për namazin, agjerimin, zekatin, ndershmërin, korektsin, amanetin, drejtsin, sinqeritetin e për të gjitha thot, të përgjigjem, Zoti im, jam nën urdhrin tënd. Haxhiu i cili kalon nga mikati, mbështillet me ihram dhe i respekton me përpikmëri ndalesat përkatëse, arrin në shtëpinë e shenjtë, Qabën, të cilën Allahu e ka bërshtyll për njerëzimin. Sepse në të ka shenja të qarta që janë vendqëndrimi i Ibrahimit, Makamul Ibrahim, fakti që kush hyn në të është i sigurt. Arritja në Qabe simbolizon bashkimin, takimin me Allahun madhri plot. Qabja është qendra e vendeve në të cilat kryhet haxhi. Megjithse për Allahun nuk bëhet fjalë kurse si për ndonjë vend, Zoti ynë e ka nderuar Qabën duke e quajtur shtëpia ime.